Qu'est-ce qui est pièce de cette équipe, de ce club? Pour bon deux vite, je suis pièce de Phoenix et je suis tout à l'heure sur Mir. Je suis pris le tour de trade pour l'équipe qui m'a mis le tour. Pour Phoenix, je suis dit que je suis vite en 2004. On a commencé une pièce de football et mal. Deux vite de fondet, me ftesë në bashkë torve. Më kanë thirë edhe ma mërmena që e kom dhonë një kontribun të veçantë për suksesit e klubit, ku këna fitu edhe dy erë kupën e Kosovës, Superkupën edhe titën e kampionatit. Si që ndronë frima, atmosfera në rrëna klubit, është e mirë? Po, normal që është shumë e mirë. Phoenix është klubi vetëm që ka përfërcime dhe jashtë vendet. Kemi Brazilian, trenerin dhe më thone kemi nga Shqipëria. Jena mundus bashkarisht me bu një grëp shumë të mirë edhe që ka dhonë frytet mboja që dhjetë që Phoenix është edhe në 16 klubet matë mira në Evropë edhe këtë kjo është falë bashkëpunimit edhe të forcës të ekipit që bashkarisht i arrinë këto rezultate. Që është përshkum këtë përbalin me klubet evropiane? Po... Kuptimin e cilësisë, veni shumë larë, a kemi nevojë për ma tepër? Po, vetë dëpërtimi ju është një farë tregu? Dijet që na vitin e parë që këna marë pjesë, këna hynë në Litranë, 16 ekipit matë mira, kjo të regën që ju rasisht kanë orë të rezultate, pasi që këna bu punë të madhe, nuk kemi ndalë asë një herë, dhe ma mërmenja që me vazhdu krejtë si kur Phoenixi, kështë me qenë shumë mirë për klubet kësovare, se nuk ka ndë një diferencë madhe me klubet tjerat madhe. A e shetë nevojshme një ndihmes, një përkrahje matë më të institucionëve? Po, keni nevoj për mështetje? Sigurisht, sigurisht, dhe më thonë, në momentin ku kemi mri na, pa tjetër dhët financimi shumë madhë, pasi që ekipet këndështore kam bëgjit milion që. Mirë kështë qenë, pasi që kemi bo punën më randimu, edhe shpresoj që nuk kam me hasë në vesh shurdo, po me të vërtet kam me nëndimu edhe institucionit të Kosovës, po pse ju edhe naj vullnetar që e dënd të mirën e sportit Kosovës, se me qenë pjesë e 16 skuadrave matë mira, me të vërtet është në sukses shumë i ma. Falënderit, faleminderit edhe juve.